kemi bashkë pasati e materiali i cili ju njoftoi me shkollën verore, ndërka është tashme në studion tonë ka arritur edhe e ftuara e ditës sotme, është ajo Shejnur Suma, një studente e cila studion në dy drejtime. Shejnur, mirëmëngjesi. Faleminderit që ke pranuar të jesh pjesë e emisionit tonë, besoj që do të kaloj mirë gjatë minutave në vazhdim, na ke nderuar, është privilegj jone. Faleminderit, kënaqësia është edhe imja, ambienti është i këndshëm, ju jeni të këndshëm, urrej edhe biseda të jetë po atë këndshme. Sigurisht, gjatë gjithë këtyre gjërave të mira, nuk besoj që mund del diçka e keqe në vazhdim. Gjithsesi, Shejnur, në fillim, mund të na tregosh pak më gjithsesisht për dy drejtime të cilat ke përzgjedhur të studiosh? Përzgjedhja ka qenë jo e rastishme, për shkak se ishin dy drejtime të cilat unë i doja që e vogël. E përzgjodha drejtimin e mjekësisë që në shkollë të mesme, edhe atë edhe e vazhdova në arsimin e lartë. Me gjithatë, Universiteti Ballkanik ishte një destinacion po aq interesant për mua, ndaj dhe vendosa që të provoj veten edhe atje në drejtimin e psikologjisë, drejtim këj cili po ashtu më tërheqe dhe e konsideroj atraktiv për mua. Po, e tini nga drejtimet më të i për të pëlqenë, edhe pse pak më herën biseduam rreth kësaj, për sigurisht që për shikues si tanë të ma bëjmë të qartë dhe cila është më tërheqe për ty? Të dyjat jam në mënyrën e vetë të mira edhe humane. Mjekësia është për shëndetin fizik të njeriut, ndërsa psikologjia është për shëndetin shpirtëror, psiqik. Edhe në një mënyrë unë e kuptova që edhe shëndeti fizik edhe psiqik janë po aq të rëndësishëm, po ai psiqik është për ta përmirësuar cilësinë e jetës edhe ndoshta edhe ndihmon në procesin e shërimit fizik. Sigurisht. Shejnur, për të thënë për këtë pjesë të procesit të studimeve, unë do shkëputem pak me qenë se besoj që një të ardhme, kur do bësh një mjeke apo një psikologe shumë e mirë, dhe të kemi sërish në studio për të diskutu këtë gjëra, por më intereson pak sa e kaluar ajota ato pjesë, në thotë që si ke kalu prej një proces në një proces tjetër, duke fillu që kur ke qenë e vogël, ke qenë bashkëpunëtore në një emision për fëmijë. Po, në mua gjendet edhe ajo pjesa e prezantuesës në rolin cilin jeni tash. Po, definitivisht. Si e vogël, unë në emisionet javore në televizionin e Maqedonisë, programin Gjuhën Shqipe, ishte edhe emisioni Lule Pje në Bushkuti me redaktore Fatmira Çeliku, e ndjera tani. Gjdo javë shkonim me një program të ndryshëm, me një pjesë tonën edhe ka qenë një eksperiencë shumë e bukur edhe cilën e kujtoj sot e kësaj dite me një ndjesim më të veçantë. Mjaft mirë e kush ka pas rastin të punoj me të ndjerën, të të më Fatmire, e dinë se çka do të thot ajo pjesa e bukur e fëmijërisë. E me qenë se do të thot e ke edhe pakat pjesën e prezentuesës në zemrën të ndë, ose në përbërjën të ndë e kryesisht, pëse nuk përzgjodhe do të studiosh gazetarinë dhe të mirësh më te me media, apo ke shku krejt diçka tjetër ke përzgjedhë? Prezentimi është një mënyrë të kesh aftësinë të folurit, të të dyja gjenden edhe në psikologi edhe në mjekësi, pra ndaj pëngelem të këta, prezentu e se kemi shumë të mira, s'ka nevojme për tjera. Faleminderit shumë, por edhe jo, nuk do kishi bërë keq për opinionin e gjerë. E po tash shumë drejtime cilë në herë. Po, definitivisht. Qëfar aktivitete ke bërë, do të tëtë përskaj universitetit që e ke ndjek. Sigurisht që nuk ke marrë vetëm me ligjeratat edhe me provimet të cilat i ke pas, ke marrë pjesë në praktivitet, organizatat, të cilat janë mjaft të majme këtu në vendin po. Po, po, po. Aktivitetet jashtë kurikulare, të themë këtë mënyrë, jashtë shkollore, i kam pas gjithmonë për zemër, se shkolla vetëm si shkollë më zhduku shumë monotone, vazhdimisht shkon në shkollë, këthehu, nuk ishte diçka shumë atraktive në te. Rrugëtimin në këto organizatat e kam fillu ndoshta në shkollë fillore, ku në një kohë pas konfliktit në 2001 në Maqedoni, tentohet që në përmjet organizatave të kryot një frymë tolerante në Maqedoni, frymë bashkëtesës, edhe ishin të shumë ta organizimet të zilat tentonin të të kryonin një gjëtë t'il. Një për tyre ishte dhe Parlamenti i Fëmijeve të Republikës Maqedonis, ku unë isha lidere deputete për 2 vite. Gjatë atyre 2 viteve kemi shëtitur gati se në gjithdo vend të Maqedonis, kemi mbajtur edhe seanca parlamentare në kuvendin e Republikës Maqedonis.
ka kontribuar në një mënyrë të qenurin unë më open-minded, për shkak se kishte aty në njerëz fëmi, do me thanë, nga backgroundet ndryshme, qoftë etnike, religioze, edhe njeri ju sa më shumë njofton njerëz të ndryshëm, më shumë i zgjerohet diapazoni jetës. Po, dhe isha vetëm këtu të ndërlidhem do tëtë që t'ua bëjsh me dije shikuesve ta, nëse kryesisht të rinjëve të cilët po qëndrojnë pranë ekraneve televizive dhe të cilët ndoshta në një farë mënyre e kanë bërë si përzgjedhje vetëm universitetin ose vetëm shkollën e mesme. Pse ju kishe sugjeruar ti atyre që të merren edhe me diçka tjetër plus shkollës dhe përfitimet të cilat ata mund t'i kenë. Edhe pse pak më herët do të thotë i përmendet të gjitha këto, por i përmendet sikur për vete, do të thotë personalisht, ndërkohë kisha dashur një mesazh për ata të cilët janë. Po nëse i përmbledh të gjitha aktivitetet ku kam marrë, më mira për atyre ka qenë mjësit cilat i kam kriju. Për të vetë më në arsye se njeri çfarë do arritje dhe suksese të ketë në planin profesional, nuk do të kenë kuptim nëse nuk ka me këtë ndaj. Gjithmonë miqt, familja kanë qenë ata cilët janë gëzuar më shumë ti për sukseset e mia dhe gëzimi është dyfishuar, trefishuar, varsi se sa njerëz janë kanë qenë pranë meje. Një është miqësia, dy është, si që thash, zgjerimi diapazonit edhe krijimi i një botëkuptimi tjetër në lidhje me ngjarjet, me gjithçka. Edhe në planin profesional ju ndihmon për, si them, për hapjen më tepër, hiqen ato pjesët e tremës, për paraqitje publike, kështu me radhë. Këto janë disa, me gjithate, duat fokusohem në atë që nuk është jeta e gjitha jeta profesionale, duhet të ketë edhe një jetë jashtë asaj e cila duhet ta plotësoj. Gjithur është një afmire dhe ishe njërë për përfitimet e ndryshme, me qenë se vërtet vetëm shkolla nuk plotëson, janë edhe gjëra tjera cilat bëjnë që të ndjesh, komplet njeri. Kur jemi të aktivitetet, me sa e di unë edhe njëra ndër të meluaset apo organizatorët e World Hijab Day, një aktivitet i cili është besoj i vetëm jasa i sferët të këne. World Hijab Day ka filluar të mbahet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 2013 nga themeluesja Nazma Khan. Ajo ka qenë një tentativ, njëjtë po si këtu të ne, për të zbutur islamofobinë krijuar pas sulmeve, ishte përvjetori para disa diteve, të kullave binjake, edhe atje ka qenë islamofobia në rritje në atë kohë, edhe gjithmonë si pjesa më e dukshme targeti islamofobisë ka qenë shamia dhe femrat me shami, me qenë se janë pjesa më që tregon identitetin musliman të një njëri jo. Prandaj edhe ajo ka qenë një mënyrë për t'ju treguar atyre se çka do të thotë. Max Weber është një sociolog i famshëm, a i thotë, e ka pasur një metodë, quajtur Verstehen, e cila në një farë mënyrë është për të kuptuar tjetrin duhet është të vendosësh në këpucet e ti. World Hijab Day ka atë qëllim duke i ofruar njerëzve femrave, provimin e shamis, në një farë mënyrë ju jep atë rastin, mundësin për të provuar atë ndjenjën e të pasurit shamis. Unë e kujtoj si një aktivitet shumë bukur, mbahet veç më 3 vite, prej vitit 2015, edhe është një mënyrë shumë e mirë për të komunikuar me pjestaret e etnikumeve ndryshme në Macedoni, sidomos me bashkëqytetaret tona Macedonasen, me qenë se paragjykimet besoj që ndonja erë vinë edhe nga mos informimi, nga ignoranca, edhe më shumë se provimin i shamis mua më gëzon të ajo që ata pyesnin, pse vendosni shamin, cilat janë regulat pas kësaj, edhe mundohesha që të kryoj një paralele mes vendosis së shamis të ata ku shkojnë në kish, dhe të ne, du me thonë, nuk kemi dhe atë që të ndryshëm sa që mendohet nga të gjithë me. Po, e ku njemi të shamia, kisha dash pak më tepër dhe të zgjerohemi në këtë fush, e dim që shumë më herët, dhe të nuk po flasim për 10 vitet e fundit ose për 5, shumë më herët dhe të nuk ka qenë shumë e ekspozuar shamia këtu të knej në vendin tonë, dhe të në për institucione kryesisht. Ndërko ta shohim që mos shumë pak dhe të ka njësur që të informohet dhe të opinioni i gjërë se shamia nuk është diçka tjetër përvec se një simbol fetar që mund të ketë gjithë kush nga një. Sa me ndonë ti, sa jo optimiste që kam jaftu e shumë dhe të të femra të ekspozuara, mos ta them në atë mënyrë, po të vendosura në për institucione shtetërore të cilat janë me shamia dhe të cilat ndoshta
nuk i pengon askush për ta kryer punën e tyre profesionale në drejtime të ndryshme. Ju them të drejtën, Majca, kam arritur të shoh, numri është i vogël, duke pasur parasysh që femra me shami ka të afta dhe munden të arrijnë shumë çka, megjithatë mundësia që ju jepet është e kufizuar. Deri ndoshta janë arritur disa hapërime në drejtim, megjithatë vetëm që jepet mundësia e shkollimit, nuk do të më thotë që nuk ka diskriminime në punësim. Shamia është, mbetet ende një mënyrë, si tam, që do e ndalon të një femër për të arritur suksese që ndoshta do të kishtë arritur në një tjetër mënyrë, me gjitha të se cilin njeri ka ato pengesat e veta individuale që mos të jetë shamia, do të jetë diçka tjetër. Dhe nuk duhet të jetë ajo si penges për arritjen e qëllimeve të vendosura. Po, më falë, Medina. A ka edhe prej atyre femrave, beson që ka, edhe pse janë shumica intelektuale, inteligente për të kryer një punë të tyrën, por që druajnë për shkak shamis që kanë që dalin opinion, të thonë të vërtetën, po, balafaqohen me realitetin. Fiksohen nga paradgjykimet me cilat mund të përballen gjatë atij procesi. Megjithatë, ajo pjesa e cila më ka penguar më shumë ti gjatë takimeve me njerëz ka qenë se ti nuk ke si femra tjera me shami. Megjithatë, ajo nuk është e vërtetë se ka femra shumë më të mençura dhe shumë më të afta se unë, megjithatë nuk ju ka dhënë mundësia ta shprehin atë aftësinë, mençurinë, intelektin që e kanë. Duhet ta përgëzoj të lizonin shenja që ka treguar një avancim në këtë çështje për vetëm arsye që ju jep mundësi të paktën të ekspozohen dhe të tregohen se nuk janë të pakta në numër dhe se janë të afta po si të tjerat. Ka të menqura dhe prej femrave me shami, ka edhe jo të menqura, ka të menqura edhe pa shami, ka edhe jo të menqura. Dhe me tha nuk është diçka ekskluzive për një kategorit njerëzë. Po, atëherë edhe njëherë, për gjithë ata të cilët dëshirojnë, do të tjenë prezent pra në ekraneve televizive, dëshirojnë që kryesisht të regojnë diçka të menqur në bëgjitha, returnojnë në studion e emisionit tonë dhe ne sigurisht që do t'i mirë presim së dashë. Në të në themi që dyër tona janë të hapura për gjithë ato që tentojnë të ofrojnë vlerat në rëfjëllëtate të kërështë që po. Dhe se shenurë, kur jemi tek aktivitetet, mos të alemana që dhe atë pjesën, ki qenë edhe vullnetare në shoqatën legis do të gjatë asaj periudës kur ka pas krizë refugjatëve. Po, ajo periud ka qenë ndoshta një periud që më ka tjetërsuar, në kuptimin që jam balafaquar me fatet të ndryshme njerëzish, me jetë të ndryshme, me njerës të cilët janë detyruar të len vendlindjen e tyre, vendin ku janë rritur, shtëpi, gjithë shka prapa, edhe janë nisu në një rrugë shumë të vështirë, rrugë në të cilën edhe nuk i kanë mirë pritur me duar të hapura. Unë flasë vetëm për Maqedoni, jemi të reguar sa human, po a që dhe jo njerëzor, në kuptimin që unë kyqa në shoqatën si vullnetare, në atë shoqat, në një kohë kur nuk ishte i reguluar ligji për emigrantët, edhe ata është dashur që të gjithë teritorin e Republikës Maqedonisë ta te kalojnë në këmp, eventualisht me bicikleta, gjatë asaj rrugë janë balafaquar me gjdo loj sprove dhe gjdo loj dhune dhe torture, deri në grabitje, deri në plaçkitje, edhe nuk ka qenë as pak e lejt ti takosh në asoj mënyre edhe të mos kesh mundësin të ndihmosh. Unë isha edhe pjesë e personelit mjekësor edhe i kam parë edhe ato pasojat që lën në trupin e njeriut ajo rrugë e gjatë fluska në këmbë, mos pasi mundësis që të shërohen, ejtje për ujë, gjithmonë kur i kemi takuar, kanë thëmë vetëm ujë na jepni se jemi shumë të ejtur, ishte diku qëshori, i viti 2015 edhe edhim ne se si mund tjetë Maqedonia e nxehtë në ato periuda. Në një farë mënyre njeri të regote dhe egoist se kupton se sa është fatlum vetë që nuk i ka përjetuar të gjitha ato fate të të mërshme, edhe po nga nga tjetër edhe paracitet një frustrim se sa që njerëzor mund të jetë njeri ju. Ne kemi pasur raste kur për zingjirin e bicikletës për regullimin asaj kam marrë 50 euro, bicikletat i kam marrë me shumat të pesfishuara në fillim në Gjevgjelit Maqedonis, edhe në Tabanovce i kanë lënë ashtu, kanë qenë grupe cila që kanë qarkulluar, kanë shkuar i kanë marrë atje, dhe sërish i kanë cilë këtu i kanë shqitur për të njëtin qmim.
Pastaj vjen ajo periuda e pas regullimit të ligjit, kur po kjo Republike Macedonisë, vendi ku jetojmë ne, i trefishoj çmimet e biletave të trenave, vetëm se refugjatët i shfrytëzonin trenat. Trenat ishin njerëz zakonisht të mbi populluar, them në këtë mënyrë, edhe udhëtimi me tren ishte po aq jo komod sa udhëtimi në kamp. Uroj që refugjatët sirian, të paktën ato të cilët i kam takuar, të kenë gjetur strehim kudo që kanë shkuar, se ne nuk kemi qenë shumë mikpritës të mirë. Kush e di sa lot ke derdhur gjatë asaj periudhe që je ballafaqur me ato raste. Si sensitiv që jam, ndonjëherë nga shoku i përjetuar besom që nuk dilin edhe as lotët. Ka qenë një periudhë shumë traumatike, që ne kam marrë shumë afër zemrës. E falenderoj edhe një shoqe Blirta Daci, e cila është marrë po ashtu jashtëzakonisht shumë, ndoshta më shumë se unë me refugjatët, kalon familjen anash edhe gjithçka që ka pas, për t'ju përkushtuar atyve. Ashtu si e cilësova më herët, ka qenë një periudhë shumë dramatike edhe vetëdijsuese për mua. Shpresoj që asnjëri prej nesh mos e përjetoj një gjë të tillë. Jo rastësisht thuat se njeriu është më i fortë se gurri në disa raste. Definitivisht. Shkenul, faleminderit që ishe pjesë e emisionit tonë. Unë do të kisha dashur që edhe më tej të zgjerohemi, por fatkeqësisht që koha nuk na premton. Unë besoj që në ndonjë emision tjetër ose në ndonjë radhë tjetër ti kemi pjesë përsëri. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi që isha sot me ju. Uroj që të keni suksese në emisionin tuaj dhe në gjithë programet e tjera që ju ofron televizioni juaj. Përderisa ju na përmbani, ne çdo herë do të jemi të fuqishëm. Suksesi qoftë edhe për ty i bandashëm, Shenur. Faleminderit, faleminderit. Uroj që të bëj krenar gjithë njerëzit të cilët janë të afërmit e mi, familjen time, shoqërinë, të fejuarin familjen e ti. Sigurisht që do të arrish vetëm me punë. Sepse çdo herë me punë arrihet gjithçka. Faleminderit edhe një herë, Shenur. Faleminderit. Është koha që në këtë moment të kërkojmë fleshin informativ për gjithë ata të cilët dëshirojnë të informohen, dhe më pas rikthehemi sërish në studio për të vjuar pjesën e mbetur të emisionit tonë. Qëndroni me ne.